Në vend që të luaj me kamion lodër, Davidi 12 vjeçar vozit kamion të vërtet për t'i pasruar mbetjet nga shtëpia e tyre e përmbytur. Një javë pas përmbytjeve, ende nuk është pasruar gjithçka. Shumë shtëpi vazhdojnë të jenë të përmbytura, prandaj të gjithë anëtarët janë angazhuar për të ndihmuar në pastrim, thot babait i Gorani. Është kamioni ynë, nuk ka mekanist, andaj të gjithë janë angazhuar që të pastrojnë. Djali im e kupton mirë punën që bën. Prandaj mundohet të ndihmojnë në një farë mënyre. Të gjithë jemi kyçur dhe patjetër të ballafaqohemi disi me krizën. Pastrojmë natë e ditë. Davidi së bashku me vëllain e tij më të madh Kristianin është dashur të jetë në Ohër për një turne në futboll të vogël, por për shkak të përmbytjeve ata i kanë kapur lopatat për të pastruar. Da trebashe ditën e vogrit. Këtë javë është dashur të shkojmë në Ohër, por u penguam. Tani u ndihmojmë prindërve dhe mundohemi të rregullojmë gjërat, që gjithçka të ecë si më herët. Në Stajkov se ende ka shtëpi të papastruara, sidomos në rrugët me numër 6, 11 dhe 18. Banorët e këtyre lagjeve thonë se nevojitet organizim më i mirë dhe bëjnë thirrje që punëtorët dhe makinat në të gjitha vendet të shpërndahen në mënyrë të barabartë. Situata nuk është e mirë. Mendoj se nuk është pastruar as 30% e shtëpive. Mjetet të mekanizuara ka, por nuk ka organizim të mirë. 20 kamion nuk ka kusht i vozit. Nuk ka mundësi që të gjithë këto shtëpi të pastrohen me këto resurse. Përndryshe, banorët e Stajkovcës nuk duan t'i lishojnë shtëpitë tyre, përkundër apelit qeveritar për të evakuuar gratë dhe fëmijët. Mëngjesin e sotëm është bërë dezinfektimi i shtëpive të pastruara, nërse ekipet e drejtorisë për mbrojtje dhe shpëtim kanë bërë edhe dezinfektim nga ajri.